Nuk ka gjuhë. Elina, e pret me ankth këtë pjesën e dytë? Po, pa tjetër, edhe unë jam absolutisht për fitore, to nuk diskutohet, edhe e kam këtë ndjenjë pozitive që mendoj që do shkojë deri në fund. Të trëm me zëvendësimet e Kroatëve? Nuk më trëm me zëvendësimet, dhe kam shumë shpresë te strategjia e Silvinios, shpresoj që ta ndjekin edhe lojtarët, edhe me gjitha të shof që jemi gjithkohës te porta jonë. Shpresoj që të fillojmë të zhvendosemi tani, që mos bëjmë të njëjtin gabim që bëjmë gjithmonë, edhe të mendosh është qendërmbrojtës Vardiol dhe provon të marrë dy fort në këto minuta të para, ëh? E Niliko, pjesës dytë. Ajo ishte, domethënë, dy ndërhyrjet e bëra nga Dalit, që ndoshta jeste do të thënë diçka ndryshe nga ata të lojtarët e mbashëm. Thjesht provon lojtar të freskët edhe dhe dy lojtarë tjerë, mund të themi Pjaca dhe Budimi, që janë prapë në stol, unë them do të jenë pjesë e lojës në vijim për të provuar sulmin, por po të shikosh 3 apo 4 mundësi shënimi në vetëm 8 minuta të pjesës dytë, kështu që tregon se do të jetë shumë e vështirë deri në fund. Ende s'ka shkuar minuta 53, do të jetë vërtet e vështirë për ne, por ndoshta me kalimin e minutave dhe Silvinho do duhet ndryshoj. Këtu tani vjet re pra gjithë eksperjenca që ka po trajneri, dhe këtu vjet re dhe ato ndryshimet me një si Dalic, me një CV shumë të lartë dhe pa fund kompeticione, dhe Silvinho që jemi konkret në atë që ka themi, vetëmi kompeticion i kësaj e këtyre për masave është ky, kështu që kjo besoj do të luaj rol direkt në ndryshimet që do të bëjë trajneri, por urojmë që Shqipëria të arriti bëj ballë këtyre sulmeve të një pas njëshme. Kroacia po provon të shtyhet për para vetëm me mesfushën, duke mos i preferuar shumë lojtarët e sulmit. Tjetër një gjuajtje qëndrore, Kovacic do t'jenë shumë dash goditja e 4 apo e 5 e kësaj pjesë e dytë, kështu që Ilir pra në argun kohor të 60 sekondave ti ke pa tjetër një sunë këtë. Dhe nuk mund të presim që gjithkohës në mbroje e Strakosha, sa të lëvizin gjithë, dhe tani nuk mund të lëmë vetëm, absolutisht. Vetëm minuta dhe para, në fakt, kemi pasur disa shënime. Nuk duhet të falem topin, duhet bëjmë atë që bëjmë pjesën e parë, ta marim në topin, ta udhëheqim në lojën pra. Praktikisht. Por që kjo është diçka që pritet nga Kroacia, nuk është se të kombëtarë jonë këta ata nuk e dinin, do më thënë lojtarë, sepse një gjë e tillë u pa edhe me Italinë, dhe praktikisht është një gjë që ndodhë kudo. Ekipi që është në disavantaj, ushtron presion, përpiqet të marrë topin, të organizohet dhe të vërë në vëshirësi.